Flasim në këtë moment për zhvillimet nga politika, për këtë do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Enkel Xhangoli për të bërë një përmbledhje. Është mbajtur edhe konferenca e kryetarëve, pra Enkel, çfarë ka ndodhur, siç ka njoftuar, besoj opozita nuk ka marrë pjesë. Po, në fakt tashmë opozita prej dy ditësh tashmë nuk shkon më në komisionet parlamentare, pikërisht përfshir këtu edhe konferencën e kryetarëve, ku është një konferencë e kryetarësh e cila është rëndësishme për sa i përket funksionimit të kuvendit apo rendit të ditës së kuvendit, por edhe miratimit të dokumenteve të tjera. Por sot, ashtu siç e paraemëruan, deputetët e opozitës nuk kanë qenë prezent, nuk do të jenë prezent as për komisionet e tjera, tre komisionet e tjera që janë gjatë ditës së sotme, por në fakt pavarësisht se opozita nuk mori pjesë në konferencën e kryetarëve, socialistët, pra vetëm duke diskutuar mes tyre, kanë arritur që të miratojnë, duke patur dhe shumicën në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, të miratojnë udhërrëfyesin për funksionimin e institucioneve demokratike, që ka të bëjë kryesisht edhe me procesin e integrimit. Në fakt, në këtë udhërrëfyes që është miratuar sot, ka të bëjë pikërisht për sa i përket garantimit të zgjedhjeve të sigurta, rolin e shoqërisë civile në jetën shoqërore, po edhe në politike në vendin tonë, dhe si gjithashtu edhe për sa i përket llogaridhënies të institucioneve. Por gjithashtu në kuadrë të këti dokumenti që është miratuar sot, do të bëndë dhe përpjekje për afrimin e disacionit apo për afrimin e punëve të institucioneve shqiptare me ato të bashkimit europian, dhe për këtë arsye konsiderot i rëndësishëm dhe nga ana e socialistëve, dhe pikërisht u miratua vetëm me votën socialistëve në një kohë që opozita vijon bojkotin e saj në komisionet parlamentare. Ndërkohë, në fakt, si që theksova, ky bojkot do të vijoj në komisionet parlamentare, dhe pse në fakt vetë Partia Demokratike në statutin e saj e thekson që nuk do të ketë bojkote përsa i përket kuvendit, punimeve të kuvendit, por duket se deri në një vendim të dytë opozita ose më saktë Partia Demokratike ka zgjedhur këtë rrugë, pra nuk ka zgjedhur rrugën e përplasjes që ne kemi parë në seancat parlamentare, por ka zgjedhur që të mos jetë prezente në punët e komisioneve parlamentare, përfshirë këtu edhe në komisionin e tyre që është komisioni hetimor, që ka të bëjë me sterilizimin. Ndërkohë, në orën 15:00 në fakt do të mbahet edhe mbledhja e sekretariatit të etikës, ku do të vendosin për, le themi, për masat disiplinore për deputetët. Partia Socialiste apo deputetët Partisë Socialiste kanë kërkuar nga kuvendi apo nga sekretariati i etikës që të marrin masa disiplinore për 24 deputetë të Partisë Demokratike të opozitës kryesisht, të cilët morën pjesë në aksionin e tyre në kuvend ditën e hënë, ku ne pam kaos brenda seancës, pam akte dhune, por pasi patën thyrje karrikesh, patën copëza karrikesh që u hodhën në drejtim të krye parlamentares, por edhe në drejtim kur qëndron e ulur qeveria, por në gjithashtu deputetët e Partisë Demokratike më nxorën karriket jashtë oborrit të kuvendit dhe më pas i vun flakën. Për të gjitha këto, deputetët e Partisë Socialiste më njëherë pakor pasi ndodhi gjithë kjo aksion në kuvend, bën kërkesën e tyre për marr masa disiplinore për 24 deputet dhe më pas e depozituan ditën e djeshme në kuvend. Sot do të vendosë sekretariati i etikës se çfarë masash mund të vendosë për këtë deputet. Nisur nga eksperiencat me rregullat. Nisur nga eksperiencat e mëparshme, çfarë ndëshkimi mund të marrin? Po, pikërisht këtë do të thoja. Në fakt, duke patur parasysh të ndryshimet e reja në ligjin e ri të rregullores së re të kuvendit të Shqipërisë, mund të ketë masa të forta për deputetet e opozitës, pasi mund të marrin një masë për përjashtim nga punimet e kuvendit deri në 60 ditë sipas rregullores së re. Duhet thënë që rekordin, nëse mund ta quajmë kështu, të përjashtimit dhe mban deri në tani zoti Edi Paloka, i cili në aksionin e parë që ishte deri në muajin mars, që filloi që nga muaji tetor viti shkuar deri në muajin mars, zoti Paloka u përjashtuar për rreth 40 ditë nga punimet e kuvendit për shkak të një aksioni që pati në atë kohë në seancën parlamentare. Sigurisht aktet e SH-s ishin edhe më të forta se ato të aksionit që ne kemi parë më parë, kështu që pritet të ketë masa më të forta edhe për deputetët, por sigurisht jo çdo masë do të jetë e njëjtë për çdo deputet, pasi do të vlerësohet sipas tyre në varësi të akteve që ata kanë. Por krahas një ndëshkimi që ata
do të marrin edhe mund të marrin nga kuvendi sigurisht nga ana tjetër policia e Tiranës ka bërë detyrën e saj pasi në kuvend siç e theksova pati hedhje të sendeve të forta në drejtim të kryeparlamentares dhe të qeverisë antarëve të qeverisë po gjithashtu pati dhe djegje të karrigeve jashtë borrit të kuvendit dhe për këtë arsye policia ka bërë detyrën e saj duke kryer të gjitha hetimet duke mbledhur prova po ashtu dhe garda ka ndihmuar në këtë hetim duke vënë në dispozicion edhe kamerat e sigurisë të kuvendit dhe për këtë arsye policia e Tiranës i ka referuar 23 deputet dhe në SPAK po sigurisht do të jetë drejtësia ajo që do të flasë në varësi të akteve dhe vlerësimeve që ajo do bëjë për çdo deputet por të paktën sot ne do të presim rreth orës 15 që të kemi një masë dëshkimore për deputetët por sigurisht që nuk mund të jenë të gjithë deputetët që mund të marrin masë sepse mund të vendosë sekretariati që për disa mund të mos marrin masë disiplinore kjo mbetet për tu parë por mbetet për tu parë gjithashtu edhe nëse vetë deputetët do të jenë prezente apo jo në kryesinë e kuvendit pasi në orën 12 sot do të zhvillohet edhe mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike ku do të diskutohet për sa i përket aksionit për ditën e nesërme por gjithashtu dhe për të vendosur nëse do të jenë prezente apo jo në sekretariatin e etikës në orën 15. Duhet thënë që opozita ka Partia Demokratike ka theksuar se aksioni i saj do të vijojë edhe të njëjtën në çdo seancë tjetër në të njëjtën formë, ndoshta sipas paralajmërimeve të tyre edhe më ekstreme. Por nga ana tjetër ne kemi parë që në aksionet 5 mujore, pra nga tetori i vitit shkuar deri në muajin mars, kemi parë që pavarësisht se kuvendi i Shqipërisë ka marrë masa dhe ka përjashtuar deputetët cilët nuk kanë respektuar rregulloret, ata kanë shkuar përsëri në seancat parlamentare duke bërë kështu shkak dhe për përplasjen me gardën e kemi parë pamja në atë kohë kur deputeti Flamur Noka për deputetët e tjerë janë përplasur me gardën në tentativë për të futur në seancat parlamentare dhe pse kishin një masë disiplinore të përjashtuar. Një skenar i tillë mund të përsëritet, por sigurisht do të jetë mbledhja e grupit ajo që do të vendosin së bashku deputetët duke diskutuar mbi mënyrën e aksionit, por edhe nëse do të jenë prezent apo jo ata deputetë që mund të përjashtohen sot në orën 15 në punimet e kuvendit. Duket se do të vendoset edhe mënyra se si do të jenë prezent për ditën e njëjtë, mund të jetë një pjesë e deputetëve jashtë, një pjesë që nuk marrin masë disiplinore, gjithçka varet nga vendimi i Komisionit Etikës në orën 15 dhe nga skenari që do të dalë po prap nga opozita në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Mirën Kelt, falenderoj për të gjitha detajet që keni përcjell, do të mbetemi në kontakt për të tjera zhvillime, ishte gazetarin Kelt Xhangoli,